Rezervat ushqimore aq pak sa kanë patur, por edhe ato pak para I kanë mbaruar. Janë një pjesë e komunitetit rom në Shkodër të cilët nuk kanë me se të ushqejnë fëmijët në këto ditë të shtet rrethimit edhe për Shkodrën. Qenorët e mëngjesit janë drejtuar tek Bashkia Shkodër për të kërkuar ndihmë, por nuk kanë arritur që të komunikojnë me askënd. E vetmja gjë që kërkojnë është që të u sigurohet baza ushqimore, sepse nuk mund punojnë më. Kena erdhur këtu për arsye me na ndihmu bashkia. Ne jena dhe gjithë, deri dje kena dalë me ekra punonim, kena ngram buk. Sot nuk dalim dot, për arsye që nuk lejohet, me që se ka dalë kjo lloj smundje. E nuk na japin dot, as ekra zje, kena erdhur për ndonjë ushqim. Nuk dum as lek, as zje. Me që se Evropa ka financu për ne, të pakën të nasilin të një pako ushqime për fëmijë, se s'kena qartë të bëjmë gjithë tjetë. Nuk ka një ide se si do të shtyjnë ditët, për sa kohë jeta në qytet do të jetë thuajse e paralizuar, sipas parandaluese ndaj koronavirusit, por ajo që është e sigurt për ta ka të bëjë me faktin se fëmijët rom, por edhe të rriturit, rrezikojnë të mbesin pa bukë. Unë kam bulë të smurë. Jam 6 veta. S'kena as bukë, as gjo, as sisin. Edhe ne kemi ardhur me kërkim ndihmë bashkia. Do na ndihmoj bashkia. Nuk kemi ndihmë nga bashkia. Shkoj me lip, nuk në mbyllim derit, edhe s'kemi fëmijë pa bukalë, usuj nuk kemi, pim ke buna, 4 ditë pa punë. Bashkia me marrë na ndihmë, me shtyp kalamaj. Kemi nevojë për ndihmë, prandaj I drejtojmë I bashkisë, na ndihmoj. E shtyshim, kush kishte, jepshim vetëm nga fëmijët, më shumë për fëmijët I japim. Nuk punojnë, se dolën disa me lyp, Ja mëllëshin derën vetëm nga kjo puna e virusit. Doj lutemi bashkisë na ndihmoj për ndonjë ushqim. Gjithë me fëmijë. Ditën e premte I fali një gazetar vajzës 5000 lekë, me ato 5000 lekë mora makarona vaj që kemi shtyr. Në Shkodër janë disa grupime të ndryshme të komunitetit rom të cilët jetojnë në disa pika në periferi të qytetit, të cilët ditën e katërt të shtet rrethimit për Shkodrën kanë nisur që të ndjejnë vështirësi të mëdha sepse kanë të pamundur që të sigurojnë ushqimin për familjet e tyre.